Socialistët nuk heqin dorë, jo vetëm që mbrojnë ligjin për kohezionin dhe zhvillimin e rajoneve që presidenti Meta e ktheu për rishqyrtim, por shkojnë edhe më tej. Pavarësisht se nuk janë parashikuar në ligj, cila do të jenë 4 rajonet, majoranca duket se do të ndjekë të njëjtin model me drejturitë rajonale arsimore. Këtë e zbulon për A2 CNN deputeti socialist Ilir Beqaj. 4 rajonet e Shqipërisë, nga ana edhe administrative, dihet kush janë. Kanë qenë pjesë e reformës elektorale. Ka patur një ekspertizë austriake që ka arritur në këto 4 rajone, sepse po ta them, sot shëndetësia dhe arsimi punojnë në bazë tyre rajoneve. Qendra e arsimit për veriun, që është Shkodër, Lezhë dhe Kukës, është në Lezhë. Qendra e bujqësisë për Fierin, Vlorën dhe Gjirokastrën është në Lushnjë. Por, aktualisht që flasim, me ligjin e 29 korrikut nuk është vendosur, zoti Beqaj, se kush dhe jetë janë darje rajonet. Edhe njerë, rajonet dihet kush janë, ne nuk kemi pse, ne kriuam këto rajone para 3 vjetësh, të shpikemi, të shpikim dhe të, se nuk ka nevojë ligjit të ato rajonet. Ndërko, dy rajonet e tjera, si pas ndarjes që është bërë arsimit, do të jenë me kryeqendër Durrësin dhe Korçën. Beqaj gjithashtu odhi poshtë akuzat për përfitime financiare të qeverisë nga BE. Ne nuk po monopolizojmë fondet që do të vinë nga BE-ja, se nuk na le BE-ja ta bëjmë këtë gjë. Nuk është ky mentaliteti me cilin mund të shkosh në BE, por BE-ja ka disa parime, disa standarde dhe le të themi nuk pranon financime të financojë një komunitet që është i përmasave, s'dua të përdorë në mënyrë pejorative asnjë toponim apo emër bashkie, po fusharzi nuk është gjendje të komunikojmë me Brukselin drejt për drejt. Duke hedhur poshtë akuzat se ligji u bë për përfitime politike, Beqaj tha se kjo ndarje do të sjellë një sinergji më të mirë mes bashkive dhe këtë ilustron me rrugën e arbrit, që sipas tij, nga investimi në dibër, përfitojnë bashkitë brenda rajonit si Durrësi dhe Tirana.